Mesha për festën e Kërshëndellave u mbajt në orën 24 në katedralën Shën Nëna Terezë në Prishtinë. Nga aty i peshkvi i Kosovës do të Gjergji bëri thirrje për bashkim, vepra të mira e dashuri për Zotin. Do të Gjergji përmendi mos krijimin e institucioneve të vendit, vlerësoi se po rrezikohet fati i popullit. Po ta arrinim këtë nivel feje, këtë hapësirë, dashurie dhe këtë mundësi i shëtrimit, atëherë të gjithë ne do të ishim më të shenjtë. Nuk do të shihnim se si rrezikohet fati i popullit dhe si frenohet vullneti i qytetarëve. Duke e zvarritur dialogun, por do të kishim tashmë institucionet e shtetit e do të shihnim duke dialoguar, duke bashkëpunuar dhe duke bashkëndarë përgjegjësi. Ndërsa edhe sot, po në katedralën Shën Nëna Terezë, u mblodhën shumë qytetarë të besimit katolik për të kremtuar festën e Krishtlindjes. Biografi i Nënës Terezë, Don Lush Gjergji, tha se kjo fest është e paqës dhe e dashurisë. Gjithë ata që e çmojnë, që e nderojnë, që e duan, që e urojnë jetën, që janë, jo vetëm gjallë, por gjallë të motivuar, të frimësuar dhe jetojnë si pas asaj që është plani dhe bëndeni i Zotit, sot është festa e gjithë të gjallëve. Si pas Don Lush Gjergjit, Shën Nëna Terezë i tregoj botës se Zoti është dashuri dhe pache. Sot, fatërësisht, s'pak ne jetojnë në pache. Kjo është pache si mungesë e luftës, si mungesë e dhunës, si mungesë e sundimit. Për paqja e një cilë nuk është kjo, të para kushte për paqja. Paqën e vërtet e kshion, e kshion dhe jeton aqë që është paqe e vetë vetë. Krishtlindja është fest fetare krishtere. Të krishterët e festojnë çdo vit ditëlindjen e Jezus Krishtit. Dita e Krishtlindjes kremtohet me shfaqjen e skenës së lindjes së Krishtit, pemën e Krishtlindjes, shkëmbimin e dhuratave dhe kartolinave, familjen e bashkuar dhe ardhjen e Shën Nikollës apo plakun e vitit të ri në mëngjesin e Krishtlindjes. Krishtlindja është festa në të cilën të krishterët dëshirojnë më shumë se kur paqe e dashuri në botë.